Komisioni Qendror i Zgjedhjeve mbylli punën për 30 qershorin, 27 ditë pas votimeve. Tabela përmbledhëse e KQZ-s raporton të njëjtat shifra pjesëmarrjeje si në rezultatin paraprak. 811.727 shqiptar kanë shkuar te kutia e votimit ose 22.96% e 3.5 milion qytetarëve me të drejtë vote. Rezultati përfundimtar nuk mori votën e kryetarit të KQZ-s. Kush është dakord? 4 vota pro, 1 kundër. Anëtarët u ndanë sërish edhe mbi notat që i vendosën performancës së KQZ-s në këto zgjedhje. Nuk kishte shumë për të zgjedhur në këtë proces, duke qenë se një pjesë e mirë e partive të spektrit të djathtë zgjodhen të mos merrnin pjesë. Por kryesoria ishte se Shqipëria zgjodhi ndërmjet kushtetutës dhe pazarëve. Për herë të parë, në mënyrë kaq të dukshme, kushtetuta ju mbivendos pazareve të vogla politike. Unë besoj që KQZ-ja në këtë proces zgjedhor, ndërmjet transparencës dhe kamuflimit, ndërmjet standardit ligjor dhe dubël standardit, ndërmjet ligjshmërisë dhe arbitraritetit, ndërmjet neutralitetit dhe anshmërisë të qartë politike, partiake, për fat keq, në logjikën time, KQZ-ja ka zgjedhur të dytën. Me keqardhje them, e kam të pamundur për shkak të një performanse dobët KQZ-s, por ndonjëherë dhe të mungesës dinjitetit në një sër vendimarrjes së saj, të mundem të jap një notë kaluese. Për mua është e pamundur. Tavolina e përfaqësuesve të partive kishte vetëm një Z, atë të partisë që thuajse administroi gjithçka, socialistët. Ju që një proces i kompleksuar nga situatat të cilat her pas here janë adresuar dhe këtij komisioni, që ndor zgjedhje i cili me maturi dhe me duke bazuar kodin zgjedhor i ka dhënë procesit të rrugë. Mund ta fshin 2023 për zgjedhje lokale dhe punë të mbar gjithë kryetarëve të bashkisë dhe këshilltarëve në mandatin e tyre 4-vjeçar. Partia e kryeministrit Rama që kryesoi koalicionin Alianca për Shqipërinë Europiane fitoi 60 bashki, ndërsa një bashki u fitua nga partia minoriteti etnik grek për të ardhmen në Finiq. Fenomen në këtë zgjedhje ishin votat e pavlefshme, rreth 11.5% e totalit ose 93.281 të tilla. Në 30 qershor garuan 97 kandidat për kryetar bashkie për 61 bashki dhe 9.872 kandidat për antar këshillash bashkiak, teksa në parlamentet lokale ishin 1.619 vende. Partia Demokratike dhe aleatët e saj nuk morën pjesë në këtë zgjedhje.